Në fjerë, kryetari i opozitës më bërriti me propozime konkrete. Lideri demokrat premtoi uljen më të madhe të taksave që ka përjetuar në njërë vendi në momentin që do të vijë në krye të qeverisjes. Duke nisur me taksën e biznesit, tatimin bifitimin, uljen me 6%, pra nga 15% që është sot në 9%. Së dyti, taksat për biznesin e vogël. 90% e biznesit shqiptar është biznesi vogël dhe gjysma tij është biznes familjar, që jeton për të mbajtur me bukë familjen. Dhe këtu goditja dhe arbitrariteti i qeverisë është më i madhi. Së pari do të arrisim nivelin e biznesit vogël deri në 120 milion lekë vjetra, 12 milion lekë të reja. Dhe së dyti do ta taksojmë me 4 fasho. Deri në 2 milion lekë të reja, pra deri në 20 milion lekë vjetra do të paguajë biznesi vogël vetëm 100 mijë lekë të vjetra në vit. Është llogaritur dhe efekti pozitiv që ai beson se do të kenë reformat në ekonominë e vendit. Efekti total i masave tona fiskale do të arrijë në mbi 650 milion euro. Para që sot zhduken në kontot e qeveritarve, ne do t'ja kthejmë tregut, do t'ja kthejmë qytetarve, do t'ja kthejmë mirëqenies popullit nga jugu në veri, nga lindja në perëndim. Rritheksoi premtimet për uljen e çmimit të energjisë dhe të naftës, premtojnë ndër të tjera edhe faljen e kamatvonesave, duke pohuar në të njëjtën kohë se kjo nuk do të thotë që demokratët nuk janë për shtet ligjor. Falje kamatvonesave do të thotë po kështu çlirim për ata që kanë lidhur kontratat me OSHE-n nga gjoba e përmuajshme e pagesës këtyre kamatvonesave. Natyrisht, jemi dhe do të jemi gjithmonë për shtet ligjor, për shtet formal, për pagesën e energjisë elektrike. Por jemi dhe do të jemi patjetër në krah të njerëzve, e jo në krah të një bande të korruptuar siç është OSHE-a, që ka një dhe vetëm një qëllim, të mbledh para për t'ia dhënë carapulve të Tiranës me shok. Basha u angazhua para fjerakve me zotime të forta të cilat të bazohen në një sistem me varë të ulët fiskale, duke pasur parasysh rënjën e lirë që sipas tij po përjeton ekonomia shqiptare dhe kjo jo vetëm prej taksave të larta. Ky konfirmim sipas tij erdhi edhe nga raporti i Bankës Botërore Doing Business. Vetëm 10 muajt e fundit, oligarkët dhe mafia qeveritare lidhur me të kanë bërë 100 milion dollar pasuri me anë petrolin vetëm. 100 milion dollar taksa që nuk janë paguar, TVSH që nuk është paguar, 30 milion dollar TVSH e papaguar vetëm në ato muaj të fund vitit që u ndez rafineria. 30 milion dollar. Çfarë do të mund bënin firë me 30 milion dollar? Sa familje mund t'i vijë ndihmë me 30 milion dollar? Qytetarë të ndryshëm i shprehen kryetarit të opozitës ankesat për masat e fundit të qeverisë kundër informalitetit, ndërkohë që shumë biznese janë në prag të mbylljes, duke shtuar më tej armatën e të papunëve në vend.